Qimet në qiell, rrogat në katë të parë. Me këtë fjali, ndoshta muj me përshkru më së miri gjendin apo standartin e jetesës në Kosovë, kur flasin për çmimet e produkteve esenciale dhe rrogat apo të ardhurat mujore. Ne dim për shkak që Gjermania dhe Kosova kanë standard krejt të ndryshme të jetesës, sa atje rrogat janë disa herë më të larta. Mirë po, kur flasin për produktet esenciale, për disa prej të cilave do të flasin sot, është krejt tjetër histori. Besoj që krejt kemi ndëgju nga të afërmitant të cilët thonë se në Gjermani është tuaj se pa mundër dhe pa përballueshme që të frekuentosh lokalet e gastronomisë, të dalësh për dorë dyku apo të shkosh çdo ditë jashtë të pish kafe. Normalisht kjo konsiderohet luks, por Gjermanët kanë krejt tjetër koncept ku vjen puna te produktet bazike që i gjejmë në markete. E që t'i shohim do për e produkteve që i kemi po për njerëzve që jetojnë në Gjermani. Si pas këtyre fotove, pelenat e firmës Pampers në Kosovë janë 16,19 €. Dërsa në Gjermani 4,95 €, pro gati 4 herë më lirë se në Kosovë. Kofshët e pulës në Gjermani janë 4,99, kurse në Kosovë 8,09 €. Specat e kuq janë me çmim të njëjtë, pro 1 kg specat e kuq edhe në Kosovë edhe në Gjermani kushton 2,59. Qumshti në Kosovë kushton 1,39 €, edhe kishmin vjen me zbritje prej 1,75 €, dërsa në Gjermani kushton 1,15 €. Në Gjermani vegeta kushton 2,49, dërsa në Kosovë 2,29, pra këtu e kemi pak një qmim më të lirë, ani pse dalim është vetëm 20 €, dërsa sugjuku në Gjermani kushton 3,99, e në Kosovë 7,19 €. Në Gjermani, pasta e dhëmbëve kushton vetëm 65 €, ndërsa në Kosovë 2,19. Është e kuptueshme kur prodhimet vendore janë më të shtrenjta. Mirë po, duke marrë parasysh pagat në Kosovë, këto çmime që i përmenda e disa që po i shihni ju përmes ekranit, lënë shumë për të dëshiruar. Si pas Agjencisë së Statistikave të Kosovës, po të rritje të çmimeve, krahasuar me muajin ngusht të vitit të kaluar, çmimet u rritën për 1,4%. Kjo rritje, si pas ASK-s, është në këto produkte, si kafja, çaji dhe kakao, 8,9%, peshqit, 6,3%, lëndët djegëse të ngurta, druzjari, pelet e tjerë, 6,2%. Moldrat dhe shërbimet për mirëmbajtjen e zakonshme të ekonomisë shtëpijake 5,6%, sheqeri, reçeli, mjalta, çokolada dhe ëmbëlsirat 4,9%, veshja 4,5%, pijet alkolike 4,3%, uji mineral, pijet jo alkolike, lëngjet nga pemët dhe perimet 3,7%, buka dhe dritrat 3,2%, qumshti, djathët dhe vezët 0,7%. Këtu janë të dhënat vetëm për muajin gusht. Pasi në muajin shtator, pra në muajin që jemi tani, nuk janë publikuar ende të dhënat. Normalisht vlen me u cek edhe fakti që në Gjermani, jo të gjitha pikat e shitjes kanë të njëjtat çmime. Pra atje funksionojnë supermarketet që kanë produkte më të lira e ku shërbejnë shumica e konsumatorve, si për shembull Lidl, Aldi, Reve e plot të tjera.